Rënkojnë dhe lehin në vend që të flasin historia rënqetëse familjes dhe 100 vitet e incestit. Familia Whitaker në Virginia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka tërhequr vëmendjen me historinë e saj, antarët e cilës kanë defekte gjenetike tronditëse. Në dokumentarin kushtuar kësaj familje shfaqet historia e prejardhjes familjes duke arritur deri tek pasardhësit e sotëm. Në shkrimin e mediave të huaja tregojnë detaje nga gjendja e familjarëve të cilët mund të komunikojnë vetëm përmes gërvishjeve dhe lehjeve, në vend që të flasin e madje ikin kur njerëzit përpiqen të flasin me ta. Vëllezrit binjak Henry dhe John ndezën fillimin e familjes, dy nga fëmijët e tyre u martuan me njëri tjetrin dhe patën 15 fëmijë, i pari prej të cilve lindi në vitin 1939. Lindja e fëmijës ishte fryti incestit dhe gjithantarët e tjerë janë rritur dhe jetojnë akoma edhe sot në një shtëpi ferm të rënuar në Ot, Virginia Perëndimore. Fëmija i parë i Aileen ndroi jetë në qershor dritit 1997 pasi pësoi një atak në zemër, ndërsa djali më i madh vdiq një muaj pasi lindi në 1938 pasi vuante nga pneumonia. Betty, e cila ka lindur në vitin 1952, tani është krye familjare pasi premtoi nënës së saj se nuk do të martohej në mënyrë që të mund të kujdesej për 14 vëllezrit dhe motrat e saj. Shumë nga fëmijët e tyre kanë dëmtime shumë serioze nga deformimi, pa mundësi për të komunikuar dhe folur, pra pambetje mendore dhe çrregullime të rënda mendore. Ray dhe Loren, të cilët kanë një djalë të quajtur Timmy, i cili ka lindur në vitin 1979, janë të dytë pa aftë për të folur dhe mund të komunikojnë vetëm përmes gërvishjeve dhe lehjeve. Sipas ekspertëve, incesti afatgjat është shkaku i këtyre çrregullimeve. Ata kanë mbështetjen e fqinjve të tyre pasi familja ka jetuar aty prej brezash dhe ata e mbrojnë atë nga bota jashme.